Nxat. Kuaj që në zote, ka nxat. A ju ka arë faktura me çmimet lartë gjatë këtij muaji? Sot i poshtë për fshat që ishin dalë për mi shpërndarë fakturat, halos se kemi marë fakturën, nuk e di. A orë në rritja ju për sot. Sot i poshtë një kasanta që i shpërndojnë. Qeveria i shala dërmërë në i hapë, po plëjën halë. Unë jam dinë punëtori shkollës. Pe 55 punoj, merë simtar, si arë simtar, si unë, thuje, poka të kemi të vugle, me që të poka, suna mi a dalë me jetu. I kam të minë më shkollue. E funit ka arë 199 evra. A kum pagu gjithë 130, 120, se me nëzimi e nëzimi. Qash më ka arë. Për 10 dit, ofer 60 evra ma shumë. Për 10 dit, kjo, unë nuk e di qysh. A i 180 evra penzia. Se më rrinë edhe 10 evra dhëtë me shtu për mi pagu. Më më ka rritë, më në nëzina me pilletë, se më ka rritë, po, rritë. Dhe 250-60 me pilletë e rrugë. Me pilletë edhe më më rrugë qështu. Që me bon shëllë me kome, mes me pasu në djallin, gruja me një qenera, një qenera, që me bon? Po, ka pasë ndryshime, që shumë kanton të shpisë, se në ku marë me atë punë, ardi shka ma shtrejt, po duhet me pasë mirë kuptim se bota është ma shtrejt. Ju keni arë sot, keni dalë me protestu këto. Qka prejt një konkret e shpeqe? Une pres për mos gjuve dia dhe me qyrë, me gjithë format mënyrë sa ma pasore mos gjithë probleme. Thank you.